Kërkesa për qeveri teknike nuk ka asnjë argument, nuk ja vlen të harxhosh kohën. Kështu u shpreh nga Elbasani deputeti i kësaj zone Taulant Balla gjatë takimit me forumin e gruas. Sipas Ballës, Partia Demokratike ka stisur një bojkot për të bllokuar ngritjen e dy komisioneve të posaçme për zbatimin e Vetingut, i cili nis javën e ardhshme. Opozita në ndryshimet që kemi miratuar së bashku ka marrë një lloj të drejtë bllokuese të funksionimit të këtyre komisioneve. Dhe për këtë shkak, dhe kjo është arsyeja e vërtet, por që nuk del as nga goja e lulzimit, as nga goja e Saliut, dhe thuhet qartë, po bojkotojmë Parlamentin e Shqipërisë jo për të ndenjur bashkë me ato protestuesit, por po bojkotojmë Kuvendin e Shqipërisë për të mos i lënë deputetët e Partisë Demokratike që të vinë në komisione, të vinë seans plenare dhe të marrin pjesë në dy komisione të rëndësishme që ngrihen në kuadër të implementimit të procesit vetingut. Balla teksa ka vlerësuar rezolutën për Shqipërinë si mbështetjen më të mirë për integrimin e vendit, teksoi se Partia Demokratike po i kundërvihet 97% të shqiptarëve. Është më së qartë që alibia, por dhe më pas përpjekja e Partisë Demokratike për të dëmtuar procesin e integrimit evropian është më së qartë, është një kundërvënie ndaj 97% të shqiptarëve. Në takimin e gruas në Elbasan mori pjesë edhe nën kryetarja e parlamentit Valentina Leskaj, ku u vlerësua edhe kontributi gruas në përmirësimin e qeverisjes së vendit. Për qeverisjen e Partisë Socialiste.